Tashmë kemi ardhur në magazin ku Zoti Festim Kupe na pret për t'na treguar për të gjithë gjërat e nevojshme që ne do na duhet të dim rreth qepës. Mirë se ju gjem. Mirë se ardhët. Faleminderit për mikpritjen. Ne jemi sot këtu për t'na treguar pak për qepën. Si kultivohet qepa, kohën kur mbillet, por pak edhe për t'na treguar si e keni nisur. Po. Këtë punë që juve keni vite që merreni. Unë përbej gati 20 vit që merrem me prodhimin e qepës. Zakonisht duhet përpara mbillim qep me kokarkë, ose të berë me filis në farishte. Tani përbej nja 4-5 vit të fundit merrem me metodë tjetër për mbillin e qepës, me mbillim në fushta apur direkt me farë. Mbarim farat cilësore fënjesh, që janë më të rezistueshme, si nga fuqia mbirëse, nuk dalin qepët dyshe, dalin uniformë. Nga merren ato para? Këto zakonisht janë holandeze, ose dhe një pjesë të farave dhe nga Gjermania. Si vit kam kultivuar dy lloj fara, një quhet Pandero dhe tjetra Cambero. Pandera dhe Cambera. Cili është ndryshimi midis tyre? Ndryshimi midis tyre është vetëm në pjekje, në vjelje. Cambera bëhet 2 javë përpara deri në treg, sesa Pandera. Në cilësia po thuhet se janë të dyja të një llojta. Vetëm këtë ka ndryshimi. Që Cambera bëhet më herët se Pandera. Se Pandera. Gati 2 javë. Kultivimin e qepës neve zakonisht këtu në fushën e Korçës e mbjellim nga 15 shkurti deri në 15 marsi. Dhe pastaj vilet? Për të vjelë zakonisht fundi shtatorit, fillimi tetorit, varet edhe nga koha, si do temperaturat, lagështia, që t'i kryer proceset, tamam. Cila është mënyra e mbjelljes të qepëve? Në çfarë mënyra është mund të mbjellet? Qepa mbillen në tre mënyra. Me fidan, me kokark. Kokarka është qepe vogël, qepulke, me përmasat 10-21, me mbillen në tokën, ndaqë me makinë, ndaqë me dorë. Dhe me farës që mbillen direkt në tokë. Nërsa këto dy vite e fundit që kam kultivuar qep me farë, e mbillen me makinë dore, ose me makinë me zetorë. Sa hektar tokë keni me qep? Me qep këtë vit që kalovi, kisha rreth 3 hektarë. Ky vit që do vi që kam përgatitur tokën për të mbjellë qep, rreth 2 hektarë gjysmë. Ju e keni biznes familjar këtë apo keni dhe punonjës të tjerë të cilët merren me mbjelljen dhe me vjeljen e qepës? Në 90% kemi biznes familjar. Dhe 10% të kohës mund të marim punëtor, për shembull në kohën e vjeljes, ose në kohën e ambalazhimit, për shembull vjen tregtari i kërkon 10 tonë, s'mund t'i bëjmë me familjen për një ditë. Kam detyruar të marr 2-3 punëtor, ose ditë që plotësoj ngarkesën e tregtarit. Janë tregtarët apo janë qytetarët e thjeshtë, ata të cilët e kërkojnë më tepër qepën? 90% ne e shesim tregtarët. 10% e shesim këtu në magazina që vjen qytetarët, për rreth që kemi këtu jetë. Importoni dhe jashtë vendit? Po, ne kemi bashkëpunim me tregtarët që nxirin qepën jashtë vendit, bile si vjetë, po bën 3-4 vitë ose më sëmë më shumë, që nxirin Maqedoni, Bulgari, vimë makinat të mëdhaja me traler, bën parosim. Cila është qepa që kërkohet më tepër nga qytetarë? Që pa qërkohet në tepër nga qytetari, mbjellim një farë quhet, që mbjellim me kokark, quhet forum, është qepe shpejt, del në korik gusht, është qepe emël, qepe but. Qepa e but nuk djek shumë, djek po pak, e ka të shijen e qepës, po jo sa kjo, është me but, po të ashtu përshu është me but, sa kjo qepa që ka magazinuar këtuja, se kjo është qepe fort. Po qepa e ambël? Mbjellin në zonat të tjera, dhe nga zonët e vollit, që e quajnë qep uji.
Dhe përta, qepa që nuk djeg dhe është e ambër, quhet qep uje. Po. Sa ko ju anë juve mbjellja e qepve? Mbjellja e qepve bëhet 15 shkurt dhe 15 mars, dhe pasaj vazhdojnë fazat deri në vjelje. Këtë loj qepe që kam bjellu në, kjo vilet 15 shtator dhe në fund shtatorit që arrijnë pjekje. Zoti Festim, na përmendët disa lojt të qepve, cila është ajo qep që reziston më tepër deri në vjeljen e ardhshme? Këtë qep që kam bjellu në këtë vit, Pandera ose Kambera, është kjo që kam vendosur këtu në kosha, pra i rrim, dhe kjo reziston paktën dhe nga fundi marsit, fundi prillit, pa dëshuar, ose pa u prishur. Edhe quhet qep e fortë. Konsumohet gjithmonë gjatë dimrit. Zoti Festim, unë të falenderoj për të gjitha informacionet që na dhatë sot. Gjithashtu edhe unë. Faleminderit.